Luizi ndodhe në Ameriku, ka nisur koncertet në qytete të ndryshme, kështu ai dhe partneria e tij Chiara Tito, e cila ndodhet në Turqi për xhirime, ndodhen larg njëri tjetrit. Por në koncertin e ditë të fundit, Luizi teksa bashkë bisedonte me publikun, i dërgoi një përshëndetje Chiaras duke u shprehur se e dinte që videot e tyre do të shpërndaheshin dhe ajo do ta shikonte këtë moment. Më pas ai filloi të performojë këngën që i ka dedikuar asaj, ndërsa publiku ka shpërthyer në brohorima. Sigurisht që kjo video shkoi deri tek Chiara, e cila e ka shpërndar në Insta Story, duke etiketuar partnerin dhe krahas emrit të tij ka vendosur një zemër të kuqe.